Sektori i manufakturës së këpucëve dhe veshjeve po kalon një periudhë jo të lehtë dhe për këtë flasin të dhënat e Instat për muajin gusht 2023. Shoqata Pro Export Albania ka shprehur shqetësimin e saj në lidhje me ligjin për nxitjen e punësimit, i cili sipas saj po shton një faturë të re për supermarketet që operojnë në këtë sektor. Në letrën drejtuar Ministrisë së Financave, shoqata kërkon krijimin e një tavoline teknike ku të diskutohet dhe analizohet situata në të cilën ndodhen supermarketet, si dhe aplikimin e ligjit në një moment të dytë. Kras problematikave të kahershme si kursi këmbimit dhe rriti e kostove përfajsuesit e shoqatës në letrën e tyre, rendisin një sër arsyësht të cilat vështirësojnë zbatimin e këti ligji, si investimet për të kryuar ambjente punet të përshtatshme për personat me aftësit të kufizuar, por edhe pagesat në raset kur subjekti nuk mund të punsoj individ nga kjo kategori.